Kalojmë në luginën e Preshevës, atje qytetar, ish luftëtar dhe përfaqësues të pushtetit lokal ka nderuar ish komandantin e UÇPMB-s Ridvan Qazimi, i njohur si Komandant Leshi. Në 18 vjetorin e rënjes u organizuan një varg aktivitetesh, ndërsa me një akademi përkujtimore që u mbajt në Bujanoc, përfundoi manifestimi tradicional Ditët e Komandant Leshit. Ditët e Komandant Leshit, aktivitete këto të organizuara nga bashkia lokale e Tërnocit dhe komuna Bujanocit, të filluara nga e hëna përndert e përkujtimit të jetës dhe veprës së Ridvan Qazimit, Komandant Leshit, janë përmbyllur sot. Përfaqësuesit e ovëlet të UÇPMB-s, familjarë të dëshmorëve të kombit, përfaqësuesit institucional dhe ata politik, kanë bërë homazhe tek varrezat e dëshmorëve Ridvan Qazimi dhe Besim Faiku. Në Akademinë 18 me radhë të mbajtur në Shtëpinë e Kulturës në Bujanoc, kryetari i ovëlet të UÇPMB-s Betullah Betullahu kërkoi unitet ndërshqiptar në mënyrë që të mbrohen vlerat kombëtare. Kur ne bashkohemi, kur ne i respektojmë dëshmorët, armëria është pranëshme. Përkujtimi i dëshmorëve dikton përpjekjen tonë për të ardhmen. Ne nuk duam asgjë tjetër përveç që të jetojmë të lirë dhe të barabartë me të tjerët. Nderimi i dëshmorëve sot është nderimi për të ardhmen tonë. Me luftën që po mbas marrëveshjen e Kosovës dhe referendumin e 1 dhe 2 marsit të vitit 1992, shqiptarët treguan vullnetin e tyre dhe besojmë shumë se statusi përfundimtar do të jetë konform të këtij vullneti. Dhe sot 18 më vonë, ne ndëgjojmë klithma e vritma për të ndaluar një manifestim në të cilin përkujtohet Ridvan Qazimi. Ndëgjojmë kërcënime për të dhe kërkesa për të vepruar organet e shtetit. Po se vërtet besojnë se duke u çirrur nëpër mediumet qendrore, të cilat po tentojnë të nxisin trazira në rrugën e Preshevës, do të na friksojnë. Nga kjo vend, i bëjmë të qartë zyrtarëve shtetëror, nga lojë fashistëve serbë. Manifestimi për Komandant Leshin dalet vetëm nëse i shlyeni shqiptarët për mbi në Preshevës. E kjo është. Në 18 vjetorin e rënjes së Komandant Leshit, në emër të familjes para të pranishmëve, një lajm të mirë e shpalosi vajza e komandantit, Albulena Qazimi. Jemi krenare dhe për një arsye, më shumë sepse familjes Qazimi u shtua dhe një antar i ri, një i shtua nipi i Komandant Leshit, të cilën e pavizuam me emrin Ridvan, emër i cili kur nuk do të humbet, do të ripërtrihet gjithmonë. Ridvan Qazimi, Komandant Leshi, ishte krye negociator i delegacionit shqiptar në bisedimet me qeverinë e Serbisë, në ndërmjetësimin e faktorit ndërkombëtar. Ai në një pritje të organizuar nga njësi speciale serbe, u vrapa besisht 3 ditë pas nënshkrimit të marrëveshjes së paqes.